Betimi për drejtësi në gjitha gjykatat në nivel vendi ka siguruar rreth 150 raste, kur aktakuzat janë hudhur apo janë në proces për të hudhur, pasi prokuroria nuk ka zbatuar dispozitat e kodit të procedurës penale. Në mesin e rasteve të hudhjes ka lëndë me vepra penale si vrasje e rënd, kultivimi bimëve narkotike, mashtrim, vjedhje e rënd, kanosje, falsifikim të dokumenteve e vepra të tjera penale, deri tek vjedhja e shërbimeve. Ligji është i qartë në aspektin e veprime procedurale që duhet t'i ndërmerr prokurori. Prokurori e ka të drejtën t'i autorizojë policinë që ti ta marrë në pyetje të pandehunin, kur bëhet fjalë për vepra penale dënueshme deri në 3 vjet, dhe me këtë deklarim të pandehunit në polici mund ngrit aktin akuzues. Akt akuzën po flas gjithnjë nëse i ka legjitimuar veprimet hetimore me një vendim për fillimin e hetimeve. Ndërsa për gjitha veprat tjera penale, prokurori duhet që pas marrjes së vendimit mbi fillimin e hetimeve patjetër ta ndëgjojë të pandehunin. Avokati Yll Zekaj sqaron se ka aktakuza që mund të ngriten edhe pa intervistimin e të pandehurit, kur nuk mund të sigurohet në procedurë. Prokurori shumë qartë e thot kodi i procedurës penale që prokurori duhet së pari të dërgojë thirrje, nëse nuk ka mundësi përmes thirrjes ta sigurojë të pandehurin të lëshojë urdhër arrest, pastaj letërreshtim nëse është nevoja, të bëj edhe përpjekje për të siguruar adresën e të pandehurit nëse nuk dihet adresa e pandehurit. Ndonse kodi ishte i qartë, gjithçka filloi me një hulumtim të betimit për drejtësi të zhvilluar në qershor 2023. Për fajt të prokurorisë, amnistohet burri i dhunshëm, pëson gruaja viktim. Ky hulumtim tregonte se si prokuroria i kishte dështuar një rast të dhunës në familje, pasi nuk kishte intervistuar të pandehurin para ngritjes së aktakuzës. Dhunën kam përjetuar 7 vite, dhunë të lloj-llojshme. Kam përjetuar dhunë me rrahje, dhunë me vrasje, dhunë me varr. Varrin ma kanë qelë për më mështi për zgjallë, dhe por Allah është ai që më ka ndihmu, edhe një sebeb i tyne ka çu Zoti mosafir, dhe ka ardhur atë në ato momente unë e kam shpëtu. Hera e fundit kam dalë në varr, me marrë të dru, dhe me thëtë ku noti je kurth dhe je lavire, mos del në varr se na pengon. Edhe kështu që ka fillu dhuna burre me mbra dhe kanë fillu tani vëllezërit e tij me shati, me metal. Unë kam qenë e gjakusën, fetyra, komplet, trupi. Unë një herë më ka hup vetia, po mas një kohë më ka kthye. Dhe kur më ka kthy vetia, Allah është ai që më ka dhënë fuqinë, dhe ja ku marr telefonin burrit, dhe ai nuk e ka hetu. Dhe jam mënu me një mënyrë me hinë e banjo, dhe jam hinë e banjo, edhe atu e kom shëllë terën, edhe kom marrë telefonin e kom thirrë policinë, po policia kanë vanu, me rastin që i kom thirrën, edhe kështu që unë e kam qenë e gjakusën, trupin e kam pas lëndu në durën e thyne, trupin e kam pas zë prej stupcit. Kjo dhunë, e cila ishte dokumentuar edhe me raporte mjekësore, kishte mbetur e pandëshkuar për fajt të prokurorisë.